Më 21 nëntor 2020 nëpërmjet një kujtese për OMN Shëbare, daksia pamfleti denoncoi vendimin e gjyqtare Sirena Gjoka të gjykatës speciale antikorrupsion për heqjen e sekuestrës së pasurive të zeza të ish-kryeprokurorit Adriatic Lalla, por çuditërisht vendosi gjykimin vetëm për fshehje pasurie. Pas reagimit të ashpër të ambasadores amerikane Yuri Kimu, zgjuaj veproi SPAK me një vendim të ndërmjetëm për rikthimin e sekuestrës së pasurive të fermer Lallës. Me këtë vendim përveç shkalimit të pasurive që ka siguruar nga favoret e mosndëshkimit të krimit, ish-kryeprokurori po hetohet penalisht për 1 milion euro pasuri të paligjshme e fshehje të tyre me falsifikim formularit zyrtar. Nëse në gjykatën speciale do ketë tjetër gjyqtare pazargjesh si Irina Gjoka, atëherë nuk është çudi që Adriatic Lalla mos preket me asnjë mas dënimi. Pa çka se ka kryer veprën penale të përcaktuar në nenë 257-257 fraksiona.2 për fshehje të pasurisë. Ajo që ka krijuar dyshimet e mosndëshkimit të tij është fakti se në gjithë këtë akrobaci zvaritje shtrëveçare të drejtësisë me dosjen e zezë Lalla, ish-kryeprokurori është proceduar vetëm për fshehje pasurie, por jo për pasuri të siguruar me afera kriminale. Çfarë thot ligji? Sipas ndryshimeve në Kodin Penal, gusht 2017, ku Adriatic Lalla ka firmosur si ideator i thari luftës kundër krimit dhe korrupsionit, gjykata speciale duhet vendos prangosjen e Adriatic Lallës e nuk ka asnjë rrethan lehtësuese për gjob, sepse përfitimin e paramenduar të pasurisë me shpërdorim detyre, përfitime nga krimi dhe fshehje në qëllim të kësaj pasurie me vlerë 1 milion euro, nuk e ka bërë një person pa njohuri ligjore, por ish-kryeprokurori që mbikëqyr zbatimin e ligjit. Çfarë parashikon Kodi Penal? Neni 257, përfitimi i paligjshëm i interesave, mbajtja, ruajtja ose marrja e drejtë për drejtë ose e tërthort nga persona me funksione shtetërore apo shërbim publik, i interesit çfarëdoshëm dënohet me gjop ose me burgim deri në 4 vjet. Neni 257, fraksion A.2, mos deklarimi fsheja ose deklarimi i rremi pasurive, interesave private të personave të zgjedhur dhe nëpunësve publik që ka detyrimin ligjor për deklarim dënohet me gjop ose me burgim deri në 3 vjet. Sipas ligjit, përballë faktit që Lalla ka përdorur apo shpërdorur detyrën zyrtare me vedije për të përfituar pasuri prej botë ose krimit dhe i ka fshehur qëllimisht, nuk ka asnjë rrethan lehtësuese të dënohet me gjob, prandaj nuk është mëkat por treguesi drejtësisë së re të vendos një palpranga në duart e Adriatic Lallës, kokës së padrejtësisë i cili në 5 vite detyrë si kryeprokuror bëri 1 milion euro pasuri duke bllokuar dosjet e të fortëve të krimit dhe politikës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.